Zonja deputete zotrin... Nga parlamenti, kryeministri Sari Berisha publikoi për herë të parë atë që ai e quan ushtria fantazme me votave që kanë qarkulluar nga njëri qytet në tjetrin, duke kapur shifrën e 527.000 votuesve. Sipas Berishës, rekordin e këtyre zgjedhjeve shëtitës e mban Delvina dhe Konespoli, ku 34% e zgjedhjeve rezulton të jenë votues fantazm. U përdor dhe një mekanizm tjetër kriminal për të deformuar rezultatin e zgjedhjeve. U përdorën zgjedhësit fantazm apo zgjedhësit që votuan potencialisht mbi një herë, dy apo tre herë në qytete dhe vende të ndryshme. Zgjedhësit fantazm apo zgjedhësit potencial që votuan më shumë se një herë ishin në total 527.000 të tillë. Është kjo ushtri e zgjedhjeve fantazm që u përdor masivisht për të mashtruar rezultatin e zgjedhjeve me 14 maj. Berisha tha se ka vetëm një rrugë që e Tirana të mos blej votën e qytetarëve shqiptar me qindra milion euro dhe kjo rrugë sipas tij është vetëm protesta. Përndryshe, ata të cilët përpiqen të justifikojnë me mënyra të ndryshme këtë vjedhje monstruoze të votës, bëhen veç se mbështetës të një krimit pa parë në histori elektoral. Unë kam bindje se qina mijëra shqiptar idealist që votuan në këto zgjedhje për opozitën, do të ngrihen dhe do krijojnë mundësi që shqiptar të votojnë të lirë. Berisha ndale edhe tek situata në veriun e Kosovës, duke i konsideruar të turshme sulmet antishqiptare të përditshme të Edi Ramës sipas tij, te kryeministrit Albin Kurti.